Mirëmëngjes. Sot do flasim për fjalitë me bashkënditje dhe llojet e tyre. Kemi marrë herën e kaluar që fjalitë e përbëra ndarjen në dy lloje: bashkënditëse dhe nënrenditëse. Ndërsa fjalitë bashkënditëse ndahen në shtuese, veçuese, kundërshtuese dhe përmbyllëse. Sot duhet të mësojmë të identifikojmë fjalitë bashkënditëse, të përcaktojmë llojin e tyre, të diskutojmë rreth rendit pra vendosjes së tyre në fjali, të përdorim sakt presjen në fjalit bashkërenditse, dhe të ndërtojmë fjali ose krijime të ndryshme duke përdorur fjali të ndryshme bashkërenditse. Pra edhe njëherë këtu kemi skemën. Fjalia e përbërë ndahet në nënrenditse, bashkërenditse, ndërse bashkërenditse ndahet në shtuese, veçuese, kundërshtuese dhe përmbyllëse. Marim shembullin. Miri luan, miri këndon. Kemi dy veprime. Si lidhen veprimet me njëri tjetrin? Pra, heqim pikën dhe në vend të pikës shtojmë lidhzen. Atëherë, nga dy fjalitë të ndryshme, na bëhet një vetme e cila lidhet në përmjet lidhës. Pra, miri, luan dhe këndon. Në këtë rast, ne shtuam një veprim, dhe kjo quhet pjesë e bashkënditur, shtuese. Miri, luan, por nuk bën zhurmë. Në këtë rast, të dy veprimet i kundërvijnë njëri tjetrit. Pra, veprimi parë është kundër veprimit të dytë, dhe quhet pjesë bashkëndise kundërshtuese. Tek fjali e tretë, miri luan ose mëson. Pra veçohet një veprim nga tjetri, veprimi i dytë veçohet nga veprimi i parë. Dhe kemi një pjesë të bashkënditur veçuese. Miri mbaroi detyrat, ndaj këndon. Veprimi i dytë përmbyll veprimin e parë. Bëhet përmbyllje veprimit të parë. Hapim librat tek llojet e fjalive me bashkënditje. Fjalitë e përbëra me bashkënditje shtuese, fjalitë e përbëra me bashkënditje kundërshtuese. Dhe në faqen tjetër kemi ushtrimet. Do dallojmë veprimet që ndodhin midis fjalive dhe pastaj do vendosim se cili lloj i përkasin. Pra, nëse veprimi i dytë i shtohet veprimit të parë, atëherë pjesa e bashkënditur quhet shtuese. Nëse veprimi i dytë i kundërvijet veprimit të parë, atëherë është kundërshtuese. Nëse veçohet njëri veprim nga tjetri, atëherë është veçuese. Dhe fjalia përmbyllëse, e cila përmbyll, pra veprimi i dytë përmbyll veprimin e parë. Ushtrimi i dytë është mjaft i thjeshtë. Pra do dalloni fjalitë e thjeshta nga ato të përbëra, siç e morëm herën e kaluar. Nëse ka një folje, është fjali e thjeshtë. Nëse është ka dy apo më shumë folje, është fjali e përbër. Pasi të keni gjetur fjalinë e thjeshtë ose të përbër, fjalitë e përbëra të dalloni llojet e tyre. Vazhdojmë me ushtrimin 3. Vendosni presjen ku duhet dhe argumentoni përdorimin e saj. Pra nuk do nxitoni të vendosni presjen në çdo fjali. Vazhdojmë me tre ushtrimet e para.